edhe pamjet e vilës, të pasunisë Milan Radojčićit, si mund të bëhet gjitha e pasuri, e dim, pra, në nga cilat rrugi ka bërë gjëra tjera, por u theksua çështja e ndërtimit kur ka nisë, duke jetuar në Kosovë, pra, edhe duke pasur shpesh akuzat ndërlidhjes së sistemeve, a keni ju informata, kur ka nisë ndërtimi i vilës dhe si është mundësuar realisht ndërtimi atoj, ku ka marrë leje, ku kanë apliku për leje, a është krejt pa leje, apo çfarë ka ndodhur me gjithatë? Kjo pyetje sot duket edhe me vend edhe logjikshme. Mirë, por para kësaj qeverisje nuk ka qenë as pyetje. Se nuk është bërë pyetje as se si kalohet për te lumit Ibër. Jo, ka pas kalime. Ka pas mëpsime gjithmonë. Jo, nuk ka lundru, thotë që në 2000 sa ka qenë vite. Ka lundru. Në Iman. Ka lundru, apo. Edhe ka pas vizita. Pikisht në qatë kohë, pa ja atribu këtë përgjësi dhe fajsi, jo thotë që të përkërkoj. Unë për referona kohës, në 2017 ka fillu gërmimi në atë pjesë. Më pas në vite, si që dëshmohet me pamje satelitore, në gjithë vit ka përparu në këtë ndërtim të këti objekti. Këj objekt nuk është ndërtun me në pronën dhe me dokumentat të regullta, jo nga këj person, po nga askosh. Që nënkupton, është i keq ndërtum dhe rrëdhimisht fati keq është edhe mënyrën se si është ndërtu, aludohet dhe spekulohet pe i qytetarve dhe bizneseve, që këtu është si mënë forma e ndërtimit është edhe si formë mos me thone një gare, një konkurence, vullnetare, në ashtë ma shumë si tip donacioni për to se sa një, që ba, një investimi kapitali ti në legjitim. Donacion nga Serbia? Ose nga jo grupe, vetëm, jo vetëm. Grupe tjera kriminale, çfarë do të qofshin ato? Kriminale, ekonomike, politike, çka të kushin. A do të me pas një jetim ndërkombëtar, apo jo? Si është ka pas kërkesë edhe prej... Ne konsiderojmë që jetimi ndërkombëtar nuk duhet mohohet, por nuk duhet kemi diçka të veçantë ose pritje nga ajo, por duhet kemi kërkesë për një hetim dhe bashkëpunim të ngushtë me ndërkombëtar. Sepse për masat e këtij sulmi, e këtij aktiviteti kriminal dhe jo vetëm kriminal, por me për masat edhe terrorizmit, është çrregullim në përtarmen jo vetëm për shtetin tonë, por edhe për vendet përreth, që nënkupton nëse mbeten të mirë organizuar nëse me potencial ata janë jo vetëm për Kosovën, sepse këne parasysh në Kosovë ka edhe forca ndërkombëtare. E si që dëshmonë në trazirat e fundit para këtë në ngjarjeve, një pësim të madhe mori edhe një goditje të madhe këtë ras përmes, jo veç më përmes lendime, por mes edhe damit dhe imazhit që ja bon edhe vetë këforit, përfshirë ose pa prej ashtu këtë grup kriminal, ose drejtu ma mirë nga këtë grup kriminal. Atër ishin vetëm kriminal, tash konsiderohet në përmasa tjera dhe terrorizmin. Terrorist, po tash ka kaluar përmasa shumë të mëdha. Çka duhet bërë si pas jush pra me këto prona, sidomos me këtë vilë? Shumë kush e ka diskutu, ka jep edhe ministri Sfesla një mundësi se që ka mund të përdoret. Përbes kur e disponon shteti, ka opcionet shumë të. Për nevoja që i ka operative shtetërore, po pse jo dhe për ne destinim ka organizata, ka formate legale dhe legjitime që ju takon mënyra e organizimit dhe veprimit. Ky objekt do të spari të rishikohet a ka destinimin, a ka strukturën statikën e ndërtune për një qëllim. Ese që mirë, me që janë i gjitha të para, ose që mund të ketë strukturën e mirë. Nuk e di, mund të ketë orientim, mund të ketë cenim të sigurisë aty, se janë të prirë me menu që aty kanë ide të atat edhe të mbrapshta, edhe të prishta që të pësoj aty dikush nga këtot, mas pari masat e sigurisë duhet jenë për objektin, me pas edhe si pozicion edhe shkëtu strategjik edhe me qasin që e ka në këtë rast në rezervat që janë ujore shtetërore. Po edhe për shka kohë, zotë i Zyba, qka realisht pas të isur një terrorist? Shumë kush pra diskuton idejnë nëse duhet këthyrë në këtë format, në dialog, në davolin, në dërmjet kurtit e vëqicit. Normalisht i kërkohet bëjes masa ndaj Serbisë, si që bërë ndaj Kosovës e të tjera. Qka realisht, cila është rruga para? Po masat do t'i ketë qeveria, po neve si deputet dhe si komend nga metet një përgjësi dhe një mbikëshyrje të këto dikastetet që janë qeveritare për cilën e garantuin sigurinë men. Nëse kemi ngecje, kjo është porosia, nëse kemi ngecje në cilën do prej ato që konsiderohen jo vetëm si kërkes nga këto institucione, po kudo që konsiderojmë që kemi nevoj për mjëllon bështetje, ku vendin këtë rast ka për obligim, do të shohen mirë dhe të shohim se ku është nevoja qeverisë të përparoj në garancitë së sigurisë publike. Se ideja tash si ta kapitalizoj Kosova, këtë që parë ka ndodhë edhe në aspekt në diplomatik, aty ku është kritikua shumë, pra që s'po e shfrytëzën, edhe më herët me theks veçan tash, pra, a mund të kapitalizohet kjo? Kjo mund të përdoret, po si rëndësi e veçantë, jo si kusht, jo si kriterë.
sepse nëse dikush e ka... Po, lëm të spjegoj pak. Nëse dikush e ka ofru që të zgjidhje çrregullimin në teren, na nuk e shohim atë opsion. Pavarësisht kërcënimit në tavolinë dhe kërcënimit në teren, ne nuk ndalemi në interesat publike dhe shtetërore. Prandaj duhet kemi kujdes kushdo që e ka përdorur, këtë rast Serbia, konsiderojmë që edhe mundësia ka qenë atë kërkesa sajna, nëse dikush prej faktoreve në dekontor, nëse, gjithni po thamë nëse, ja kalon fatit Serbisë me bosë zgjidhjen tonë, është e gabuar. Por, me që thatë, pra, si mund të ecët në këtë, pra, a mund të ketë një takim, a mund të ullën pa ndo një kusht, kur ti e vuqi që më krejt kërë qëfar ka ndodhër, edhe pse nuk dihet ato do të ketë, por nga BE-ja nuk është që se kanë, s'kanë thëllë që do të bëhet përpjekje, pra për të rikëthyër, kanë qenë kërkesat ose thirit e vazhdushme, faktorin ndërkombëtar që rikëthimi në tavolinën e dialogut. Tash faktorin ndërkombëtar në rastin kur përfason unitetin e shteteve, është i mirë sa ardhën. Në rastin kur nuk ka përfasim që i bjen venet pe i ka vinë, e denojnë në veçanti ose pjesë